Mendoj që është grup i favorshëm, por mbi të gjitha unë mendoj që duhet dhënë një zgjidhje trajnerit, sepse ne e dimë shumë mirë që po na vjen një cikël shumë i mirë ose një brez dritarësh, cilët janë i përkasin një degatë së ardhshme dhe mendoj që duhet zgjidhur problemi i trajnerit, sepse ky trajner që ka qenë ka bërë një punë shumë të mirë, reja, por mendoj që nuk i shoqëron do këto përgjat në ecurinë e tyre pozitive në të ardhmen.